Ni mero po qysh. U. Mu më këthy gruja. Ata një prit qyshpi prit si një. Po, Allah, po, qysh. Veç edhe, për shamo, na skina dhe ku, se duhet me ponu, veç, përsham, shtu në gjithë. Ma shumë, jo, ma skini shumë fort punë, si kur atje. Përshëndetje. Mirë jina. Mirë ty bë. Mirë. Krejtër. Krejtër. Prej vështresën. Prej vështresën. Po. Që është kalu me festën? Festën shumë mirë. Mirë shumë. Tepër. Mirë. Mirë. Ku e pritë e vitë vitë? Ma lanë shpe. Shpe. Me familje që të. A më të rgonë? A është a festa që shukur ma jenet, apo kanë ndryshu tash? Bala, pa kanë ndryshu, po si njajtë. Miro, mirë. Si njajtë? Për gjësi miro. Mirë. A më tërgonë që sa vjetë në Gjermanie? Unë jam që 5 vjetë, po jam kohë e ma përpora, që është të kohë më, që 5 vjetë e diçka jam gjermanishtë, 5 vjetë e 3-4 muë. Jam kohë së e di pake, që është të kohë. Së e di? Se u këtëve pravë Gjermanie? Gjermani ma mirë, sa t'je ftoft. Atje gjithë burë. A më se këtë në është që ka të tonat ma mire, përpore ma shumë? Gjermania ma mirë është se mundësi, ma ki mundësi për me ponue zezën e për shamull, atje s'ki mundësi në Svedi, ma problem. A më nështë që Gjermani tonat ma mire? Ma mirë, ma mirë. Kush donë me ponu, kush zdonë, ku dush me qu, është njëjtë. A më ndonë që rogat ma mire ka Gjermania se Svedia? Po, po, për gjithësi po. Atje jeta ma shtrajtë, Svedia është katastrofë. Shumë ma shtrajtë. Gjermania ma me e mirë për... Me e mirë. Për shemull, çmimet nuk janë shtrajt sikur në Suedi, për këtë kohë. Përgjithësi tash janë shtrajtuar në Gjermani, po më përpore në kom. Për shemb në Gjermani në rajon krejt për shemull, krejt më thon në Evropë më lirë se plot shtete. Në Kosovë apo vrenë që çmimet kanë një kryqë. Kosovë ishin do çmime shumë shtrajt atje. Për shemull, çmimet që iki do artikujin është që do sane për shemull atje iki shumë më lirë këtu 5 euro atje 2 gjys për shemull do çkullova ato trembullakta. Atje 3 euro, 2 gjys, tu 5 gjys, kur i poshtë ashtu që dita. Lëtë se e ne shumë ma shtrejtu. A është vërtet që gjaspora ku finë këtu ma shumë pinë Red Bulla? Valla, unë si ka marak hish. Pinë, unë me siguri, po unë s'ka marak. Unë s'pi, thu e gotu e rallë në herë. Vesh kur t'lohë na me vëzita diçka që mos mu morë gjumi se si pisa, ata janë dëmë shumë shumë. Ta ka ndohë që është pritën? Mirë shumë, si te shpija, si te... Mirë, valla, mirë, për gjësi mirë sope. A keni, mi apo në ftesë në kuna me morët? Ftesë mi morë kush donë, pëse jo, po. A u lajmru në e kush? Pa doj, nëngë një thash me horë, po aja së po hëtja, po prita, janë atëm. Thash me morë, thash me veti, mas që heqen viza, po. Po thë atje, së prita, ja atje, ja verës, ja anë, okej. Okay. Po pritanë, po dhe. Nona po pritoj, ka? Dikush tjetë? Edë vlasnije këta vina i kush, dikush, për shamë. Kanë thonë, kanë, po. Duhin me ordëm, kur të nërejqet ku, apa. A të një pritë që shpi prejtë si po, një? Po, Allah, po, gjithë qysh. Vesh edhe, për shamon, na skina dhe ku, se duhet me ponu, vesh, shtu në gjithë. Se a problem, dori... për shamon, ski ku, atje duhet me ponu regullesh. A më dori që ku skini, sa na kemi mjë pritë ju? Ja, ja, jo, ma shumë kini ku, për shamon. Ma shumë. Na ma shumë, se ja, më të na ma shumë ku kemi ma? Ma shumë, jo, ma skini shumë fort punë, si kur atje duhet me ponu regullesh, pej shtovve derin, kolter, normal të të më shuë herët. A më në kalëtën, të mirat këqia që ka Gurbeti? Po, Gurbeti ka edhe të mirat edhe të këqiat, po nuk ka qysh menojnë edhe atje. Qa, për shambull? Edhe atje u shtrajtu jetë e krejt, për shambull. Me një rukë si Adel, për shambull, i merë 2.200 euro, po Bjelofi, jë Banesa, jë Nxemit, jë Ryma, jë Kiri, jë krejt, të kushton. A petë stjesin, mos me më punu në zezen, stjesin 700 euro, 500 euro, do më hon. 500 euro stjesin, mos me punu për shamo të zezën, o problem. Me një rrug, është shumë shtirë. Ju a punu i dy vete? Po, po, dhe bashkurë, të punu, bashkë. Sa që bashkë, se vetë, o problem. Që mënojnë për ato që thënë, Gjermani ka pare? Ja, bë, veç, kusht rranë, se nuk ka pare që shë mënojnë. Nuk ka pare, ashtu që shë po mënojnë, jo. A është letë më përpore në Gjermani? Nuk ka, qëre, ma letë si në Kosovë është, po edhe atje duhet, për shemull, ma letë me gjitë punë, kush do me ponu në Gjermani, ki punë katë qërsh, shumë letë. Po kush zdonë, edhe këtu po thuj në Kosovë, që jelë punë shumë vesh adanë me ponu. Për shemë, dhe 1.000 euro për një të i morë, 1.000 euro këtu mi morë është si mi morë atje 3.000 euro në Gjermani. Se s'ki, shpinë e ki, këjtë qëra jo, kur gjë. Shumë mirë ki mundësi të për shumë 1.000 euro, sa atje mi morë 3.000 euro, po Bjelovi. A kështë orë ti për 1.000 euro, po në më si qashë roba 1.000 euro në bëmë?
Një mjero, po, që jesë qysh, po. Mu më të gruja. Ja. Se gruja? Po. Se gruja së kërë? Pa, si pëlqenë kësu, ma mirë atje patë. Ja. Të ma halon së regullu mirë, kështu edhe. E të fëmija, e që kësu? Përveç gruja së kërë? Një halon së kom një herë, vesh. Atë kemi, i shala së në më zhvetë po më përrejtë, Kosova mirë, këtu, përbesh të ma mirë, vesh që ju në qëmistu atje se nuk ashtë të qysh po menu. Edhe atje a zarë. Duhet më quherë të me punu, kur pa unollë, do më honë deri në kolëtër, bëva ki den gjorë zvinë shpe. Pej, para shtovë dhe më quherë. Ja, kolona, jetë nu dhe jetë. Shtovë që shtë, jetë njëri. Jetë. Një mesaj për fund, për gjithë diasporën? Diaspora ka kontribu shumë, veç dhe të vazhdan që shtë, shumë mira. Se mos me konë diaspora, për Kosovë pak problemo konë. A dhe që problem? Po, problem, se shumica e pare për him për diasporës. Edhe ju e keni vrejt, nashta, 1.500.000, zdi sa, thanë ju në hi, 2023-ën. Kështu, me letra, po në zezen, që kam pru pare për shama tu, si deklarujnë, kur? A ke pru për zezen pare ti në erë? Po, gjithë, unë e si bishtë, gjithë pare. Për shama 4-5.000 euro, kur të vjenë për shemë njëri i merë, mas më këtë, kur shkanë, të asë një. A për të konë, se hergjove që tash? Lohi hergjove një 2.000 euro dhe që tash po. 2.000? Po. Po, nuk janë shumë, për shama, kur, po, për shumë kutë shpejt, për 10 ditë, o shumë, normal. Qështë, anë i pro. Përshëndetë shumë. Shemi, falim të jërë ta.